Gjatë qeverisjes Rama mund të ketë regjistruar shumë arritje të diskutueshme, por një pranohet gjërësisht si e pa diskutueshme, edhe prej kundërshtarve më të egër të qeverisjes. Arritja në fushën e propagandës, shkëlqimi së cilës synon që të lërë në hije, manipulimin e së vërtetës. Së pari, që aeroporti quhet aeroporti ndërkombëtar i Vlorës duke krijuar përshtypjen se po ndërtohet në Vlorë, e vërteta është se aeroporti po ndërtohet brenda peisazhit të mbrojtur Pish Poronart, e cila konsiderohet një trashëgimi e spikatur ligatinore me interes të lartë konservimi. Emërtimi aeroporti ndërkombëtar i Vlorës është një fabrikim i autoriteteve për të shkëputur vëmendjen dhe ndjeshmërinë e publikut nga territori mbrojtur ku mbështeten për mbijetesën e tyre me mira shpend dhe kafsh. Së dyti, që vendi ku po ndërtohet aeroporti shërbeu si aeroport ushtarak gjatë monarkisë dhe më pas, në periudhën e luftës së ftohtë nga i cili u ngritën në fluturim avion luftarak MiG-17. E vërtetë është se vendi ku po ndërtohet aeroporti u përdor për herë të parë në maj të vitit 1962 si një pistë mësimore sezonale për kursantët e shkollës së aviacionit. Së treti, që vendi ku po ndërtohet aeroporti nuk është zonë mbrojtur, çka do të thotë se aeroporti mund të ndërtohet. E vërtetë është se hapësira prej 300 hektarë e cila u vu në dispozicion të zhvilluesit të aeroportit gëzon statusin e peisazhit të mbrojtur i shpallur si i tillë në 22/10/2004 përmes vendimit të Këshillit të Ministrave numër 680. Së katërti, që procedura e koncesionit të aeroportit ishin të ligjshme dhe transparente, gjërsa dhe çelja punimeve u prurua nga vetë kryeministri Rama në 28/11/2021. E vërteta është se fillimi i punimeve për ndërtimin e aeroportit u bë pa një leje ndërtimi. Së pesti, që vendi do të ndërtohet aeroporti përbëhet nga toka jo produktive dhe moçalore, të cilat në pjesën më të madhe të vitit zhyten në nuj. Së gjashti, që aeroporti i Mynyhut do të operojë aeroporti ndërkombëtar të Vlorës, e pohuar nga vetë kryeministri Rama në maj të 2023, gjatë një interviste të drejtpërdrejt televizive. Së shtati, që banorët pranë vendit ku ndërtohet aeroporti janë pro ndërtimit për shkak të zhvillimit ekonomik, duke krijuar përshtypje se jo të gjitha grupet janë kundër. Së teti, që aeroporti ndërkombëtar i Vlorës do të krijojë 1500 vende pune. Së nënti, që kundër aeroportit janë vetëm një grup ambientalistësh të çartur, të cilët janë kundër çdo zhvillimi.